Kompania Gourmet Ando ka zhvilluar në vendin tonë një shfaqje gatimi të quajtur Kuzhina e Bregdeteve, që vendos përballë profesionistë të dy vendeve të ndryshme. Sokol Prenga dhe shefi italian Alessandro Gianpietro kanë vënë në praktikë të gjitha aftësitë e tyre në kulinari duke ballafaquar dhe shkëmbyer kështu kulturat e dy vendeve fshinje në një show të zhvilluar në Hotel Sheraton. Sokol Prenga u shpreh se qëllimi i kësaj shfaqje ishte njohja dhe shfrytëzimi i potencialeve të dy vendeve duke përdorur prodhime natyrale. Kemi një tokë shumë të pasur, kemi një natyrë shumë të pasur, kemi njerëz me një zemër shumë të madhe, ham mirë dhe duhet ham më mirë. Duhet ham më mirë në çfarë kuptimi, duke bashku kulturat dhe jo më kot duke bashkuar me vendin që ne kemi më të afër dhe që ka një kulturë kulinare fantastike dhe shumë të besueshme në gjithë botën siç është Italia. Duke u bashkuar me mënyrat e reja të gatimit, duke mos harruar prodhimet që ne kemi, që akoma i kemi shumë natyrale, do ta çojmë kuzhinën në një stad tjetër, pra në një nivel tjetër që ti je i sigurt që do t'i ngelet brezave. Shef Mondi Kikino e vlerësoi këtë iniciativë pasi sipas tij të gjithë të apasionuarit pas kulinarisë në vend të garojnë njëri me tjetrin duhet të arrijnë një paqe profesionale dhe të pasurojnë më shumë kulinarinë shqiptare. I filluar nga Shef Sokoli, i mbështetur nga Aliancë Slow Food, e shefave me Slow Foodin, bëri të mundur që ne vërtet nisim një koncept të ri. Koncept të ri i cili ka të bëjë shumë me paqen profesionale. Ne jemi të gjithë miq, ne jemi të gjithë kolegë. Dhe si kolegë ne duhet të transmetojmë mirësi. Ashtu si nëna tona na ushqejnë me dashuri, dhe ne duhet të ushqejmë njerëzit me dashuri.